Për këtë arsye, është Adhim një kajs, e majti një fjalim ditën e gjuma dhe tha, a ju musliman, dhe vëllaj si popshif një si jam plak, dhe krejt gjatë jetës time, nuk kam pa një luft ma të të mërshme se këta tri ditë që e kemi përjetu, dhe ndë gjoni mirë, se kam frikë vëllaj, për gratë dhe fitë tonë, nga se ne ndoshta kena më mbitën dhe ato ku kanë me me. Dhe këtë mënirë e Adhim një kajs e për celi mesajin e ti, e ra në vesh Muavi ibn Sufjanit, qka tha e Adhim një kajs? Muavi a tha vëllaj, tha e ka me të drej, pasha Allah në qabës, tha Adhim e ka me të drej, nga se ne nëse mbitëni gratë tona dhe fmitë tona kanë me në morë o mangë. Gjithashtu, nëse mbytën pale Aliut radiallahu anhu, gratë e tyre dhe fmitë e tyre kanë mirëbëru persian, tha për ata, tha mërë një kurani kerimet, ngrit një në majet e shtizave dhe thuani se mes neve dhe juve ashtë libri Allahut azze wa gjellë që gjikon. Për këtë arsye në këtë rast, ka rivajete, ka transmitime të rëndshme prej shijave të fliqur që tentojnë të rënojnë palën e ardhë, gjeneratën e ardhë, shokët e pejgamberit të Allahut, transmitojnë transmitime të fliqur në për shokët e pejgamberit të Allahut. Kinsa Ali ibn Abi Talib, kur ke ka rrit ki lajmë, s'ka pranu dhe ka thonë, jo vallah, ato nuk gjikon me Kur'an, as nuk pranojnë më gjuku më Kur'an, po kjo mashtrim. Kiri vajet, ash i rejshëm prej një kokës e shijave që të ndonë me një losë nderin e shokve të pengamet të laut në këtë mënirë, dhe me rënu sunetin e pengamet të laut dhe me rënu dinin e laut azze o gjellë. Po kur jartë, Ali ibn Abi Talib ki lajmë, thaj vallah, se mos me pranu Ali ibn Abi Talib të gjekot me librin Allahut, e ne a kena dalë për diqë qëtër veç për të mbrojt librin Allahut dhe dinin Allahut. Pra është mirë se ardhur kjo ide. Kja është një transmitim që Amr ibn Asi faktikisht nuk përmendët fare, nga se është një rivajet i rajshëm gjithashtu i fliqër, dhe thonë se Amr ibn Asim ka qenë njeriu dinak i cili kur e ka po se pe u pluftën i ka thonë Muavijas, parashtroja gjikimin me Kur'an, se ato kanë me qenë njoni prej dje, ose kanë me pranu ose s'kanë me pranu. Nëse pranoj, atëre na gjithashtu kena mundësi me nga dhni, nëse hupëm se hupëm, gjithashtu ose nuk pranojnë dhe përçojnë. Kini vajet, këtë transmitim ash i fliq dhe ash i rejshëm dhe nuk ash i vërtet. Ash një tri vajet i vërtet, se Amr ibn Asim kër kanë dëgju se Amr ibn Jasirit ash mbit e kanë mbit dërgjegja ta dhe ka fillu negociatet, ka fillu qishtarin në pajtimin e muslimanve, nga se afri se do qëtë prej palës të cilët kanë bon pa drejci. Para ta, Amr ibn Asi ja propozoj Muavijas që ta dërgon një mesaj dhe një letër Ali ibn Abi Talib. Edhe Muavija radiallahu anhu e shkujti një letër, ja dërgoj Ali ibn Abi Talib dhe tha, vallaj, me pas ditë se vjen puna dëri këto, tha vallaj, tha nuk kisha morë një hapë për para, tha po moti, tha do të kishmi gjiku me Kur'an, tha dhe besoj, the dhe ti Ali, me pas ditë se ndodhë kjo që ndodhë, tha nuk kishe ardhë në këtë vend, tha mirë po, nëse ka qenë një periud, që na u kam byllë të menduarit tonë, tha mendoj se ka ala vend, që e menduari dhe logika jonë e real të përdorat për mbrojqen e gjakit të muslimanëve. Dhe në këtë manir
Ali ibn Ebi Talib pranon gjikimin që do të ndodh mes Muawije ibn Ebi Sufjanit dhe Ali ibn Ebi Talib. Pra muslimanëve, të gjithë kjo i konvenon, kujt nuk i konvenon? Në këtë rast, nuk do t'i konvenon atyre që e kanë bit Osman ibn Affanit, duke u frikë se Ali ibn Ebi Talib pranon gjikatë, Muawija pranon gjikatën, pajton të gjithë muslimanë, forcon dhe në mbisin neve. Për këtë arsye, nxituan të Ali ibn Ebi Talib shpatat në dorë dhe i thonë një Ali, dhe mos prano këtë gjikim, nga se ki gjikim është i pa drejt dhe mashtruas. Tha po le të vazhdojmë, deri sa Allahu të gjikon e mos lejojmë që njerës të gjikon. Ungrit Salim në Hunejf i cili tha, ndë gjo, tha unë e besoj që ma mirë për ty dhe për ju ta akuzoni dhe ta fajsoni vetën e juaj se sa ta fajsoni Ali ibn Ebi Talib, nga se një rastin gjajshëm ka ndodh në kohën e pejgamberit Allah. Ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o pa drejtu prej Mekë e penguan mushrikët në Hudejbje. U bën një lloj marrëveshje mes pejgamberit Allah dhe mushrikëve që nxinin e po. U dokte se në çmim dhe humbje në realitet ishte fitore. Dhe ardha Umar ibn Khattab i tha, ja Rasulallah, a nuk jena në të vërtet? Tha po ja Umar. A nuk jen ato në batil në po vërtet? Tha po ja Umar. Tha pse ja Rasulallah, e në nëshmojmë vetën ton? Tha po seqmi dhe si shpalmi lup deri Allah të gjikon mes neve dhe atin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha ju përgjith Omer ibn Khattabit, tha, i tha ja Omer, une jam Rasulullah, tha une jam i dërguar i Allah dhe une nuk e përkënjështroj Allah. Shkoj Omer i në shpër, shkoj u s'ka një me një ven, mëse ne i t'i bashku të Ebu Bekr, shkoj të Ebu Bekr i tha ja Ebu Bekr, tha une ja Omer, tha nuk jena në hak. Tha poja Omer, tha nuk janë batin, tha poja Omer, tha pse atëre në nëshmojmë vetën tonë, pas vazhdojmë të luftojmë me to, deri sa Allah të gjikon mes neve dhe tyre. Qka ju përgjigj Ebu Bekri, a i cili i afer me pejgamberit Allah, i njëjt në mosh, shok, para shpalljes dhe s'pas shpallj, tha ja Omer, aja është pejgamberi Allah, dhe aj nuk e për nga njështron Allah. Pasaj Allah a Zogjel, zbriti një surën Kurani Kerim, që Allah i tha, inna fetahna leke, fethan mubina, ja Rasul Allah, pas i marveshin që e bonë, na të kena dhuru një fitore të sigur. Sejl ibn Hunejf i përgjigjët këtire që të ndoj mos me lon Ali ibn Ebi Talib me arrit në marvesh. Kush janë këto? Këto janë khawarijët që i ka para lajmëroj për nga meri sallallahu alaihi wasallam se kanë përda. Këto janë bicit e Osman ibn Affanit, të nduan që mos të realizohet marveshja, të nduan dhe deshten që imponoj Ali ibn Ebi Talib që mos pranon të gjikot me Muawi ibn Sufjanit. Ato nuk jo arritën për këtë arsije dhe nuk pranuan dhe nuk pritën gjikotën, po u e quan me një fshat që e quajnë Harura. Pse u vequa? Pse dulën kundra Ali ibn Ebi Talib që mos të arrin në marveshje
dhe pastaj drejtësia Allahu të ndëshkohen për mbritjen e Osmani ibn Affanit. Që në inshallah, ndërzi në arshëm, do të shohë mi se çka ndodhi, edhe si ndodhi, me gjitha ta, edhe pse si arritën qëllim, edhe pse si arritën qëllimin, që të vazhdojnë luftën, me gjitha to, ato pas tire, lanë një varkë, transmitime të fliqura dhe të rrejshme që ndotën historinë islam. Lanë shumë transmitim që faktikisht nëse shfleton historinë e periudhës së kësaj kohë, do të befasosh se sa transmitime të rrejshme kanë lanë pas tire. Dhe këto janë khawarijët që pejgamberi Allahu tha do qenë qëndë e zjarëmit, janë ato të cilët e një losën historin islame duke thonë dhe duke konsideru se pranimi mu gjiku me Kur'an është krim edhe është mëkat. Ali ibn Abi Talib nuk pranoj, si mëra nuk pranoj, Ali ibn Abi Talib të gjikot me Kur'an, pa të ndun, të rënoj dhe më vjet dhe Ali ibn Abi Talib ti rënojnë të gjithë për këtë arsye, se shpejt i këta do t'jen ato që i nxerën për islamit, jo viçkat, po janë bicit Ali ibn Abi Talib që të nduan dhe të nbitin dhe Muavijen dhe Amr ibn Asin, mirë po nuk ja rritën. Me gjitha ta, Ali ibn Abi Talib me plot gëzim dhe me plot dëshirë e pranoj gjikatën dhe me njerë u këthi në Kufe dhe Muavija gjitha kështu u këthi në Damask. Djetarë kur flasin dhe thonjë cilët janë kanë qenë faktor të cilët ndikuar të pranoj një gjikatë të til, edhe pse ashtë pikpyq a do t'i realizohet kërkesa Ali ibn Abi Talib dhe ashtë pikpyq e gjithashtu a do të realizohet kërkesa e Muavij ibn Abi Sufjan, cilët janë faktor të cilët i banën që të pranojnë dhe të thërasin të gjikon me Kur'an i Kerim. Njona prej atinë është gjendja e cila rrit shok të për nga merit Allah, asësi nuk jam mirë të menja se mund të rrit gjendja katastrofale dheri këtu, nga se të ditë janë të zgjedhur dhe shokë për nga merit Allah. Për nga merit sallallahu alaihi sallam Muavijet e ka zgjedhën që a shkruun wahjin, pra shkrimtari Kurani Kerimit, ka qenë shkruesi i Kurani Kerimit ka qenë Muavijet ibn Sufjan. Muavijet është njani për të cilën ka bëndu apë nga merit Allah dhe ka thonë o zëti ma jam sën librin Muavijet dhe erun prej zjarmit të gjenem. Muavijet ka bon për nga meri Allah dua dhe ka thon Allah me gjalu hadien mehdia o hdibi o zati maf ban u dhe rëfies ban e davet gji në u dhe në drej ban e sebeb që ndorën e ati të lëzonjer dhe li e mni bitalim shumë rivajete njënë prej rivajete që transmiton Imam Muslimi thot Ali ibn Abi Talib tha pasha Allah, pasha atë që e ka bon, fare e grunit të qetë kalin, dhe pasha ta që ka kriju qdo sen, për nga meri Allah, më ka para lajmru dhe më ka thonë, ja li, nuk të donë tijet, vetëm besimtari, dhe nuk të urren, vetëm munafik. Pra këto njerë të zgjedhur, me gjitha ta munafikat, shfrytzuan në rastet e të lëvinë edhe dërdhën qakin e musliman. Pallahu azza wa jall me gjitha ta i rujti dhe i mbrojti që të arrujnë qakun e musliman. Në ushtrin Ali ibn Abi Talib kanë morë pjesë 50,000 musliman si pas transmitimet vërtet. Transmitimet shumë të 100,000 apo ma shumë se 100,000 nuk janë të vërtet. Kabale e Muavijes kanë morë pjesë 60,000 musliman, transmetohet me një transmetim i cili nuk është i vërtet, dhe thuat
se 70,000 musliman kanë vdek në këtë betej, 25,000 prej anës Aliut dhe 45,000 prej anës Muawijut. Edhe pse Ibni Kajimi e ka përmend këtë numër dhe këtë shifër, librin e ati Sawa Iqal Mursel, djetartë islam janë dilemë dhe thonë asesim nuk mund të pranohet një numër i tillë, nga se lufta nuk ka zgjat, lufta më e madhe që ka zgjat 3 ditë dhe ata natën nuk ka pas luft, pra nëse tu bërë 30 orë luft a bon, e njëjta ka zgjat dhe lufta më e ashpër ka qenë lufta e Kadisijës që ka udhëhecë Sa'd ibn Waqqas. Nëse shikojmë transmetimet e vërteta, sa njerëz janë mit luftën e Kadisijës, transmetimi vërtet na sqaron se janë mit 8500. Si ka mundësi në këtë orë të mbiten 70,000? Për këtë arsye, dietarët thonë se ky numër është i zmadhum prej anës e munafikëve, të cilët na kanë lënë shumë transmetime të fliqura, vetëm e vetëm që nësinin e muslimanëve të dështojnë shok të pejgamberit Allah. Sa saktësisht, pasi që nuk posedoj transmetim të vërtet, si që poseduam transmetim të mirë në betejën e Devës, edhe pse e gjithë u thoshte se me 10,000 janë mirë, mirë po në e po mrivajetin se janë mirë ma shumë se 100 apo 200 musliman, edhe këtu është e gjajshme, mirë po pasi që nuk posedoj transmitim të vërtet, nuk kena të drejt gjithashtu të definoj saksisht numrin e të mbyturve në luftën apo betejën e Sifinit. Ali ibn Abi Talib kthehet në Kufe, Muawija ibn Abi Sufjan kthehet gjithashtu në Sham, pranon të gjikohen me fjallën Allahut Azze wa Gjell, ndërsa një pari dhe një grup thua se kanë qenë 8,000 apo ka arrit numri derin 16,000. Këto janë ato apo shumica prej tyre janë ato që kanë morë pjesë mbyqen e Osman ibn Affanit dhe prej për të shpëtu prej ndëshkimit janë ngrit kundra Ali ibn Abi Talib që e kanë zerë prej islamit dhe janë vequ me një fshat që e quajnë Harura, që më vonë janë emërtu gjithashtu njënin prej shumë emnave Harura, që e kanë borë prej këti fshatit që e quajnë në historinë islame Khawarij, për të cilët ka paralajmru pejgamberi Allah se do të ndodhe në këtë mënirë, ka paralajmru se kanë me dalë dhe kanë me vepru në këtë mënirë, një gjë që tregonë se pejgamberi Allahut nuk ka fol prej vetës së tij, po ka fol prej anës Allahut Azza wa Jall.